Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Argumenti është forca bindëse e mendjes njerëzore. Ka qenë arma e profetëve dhe ushtrie të dërguarve. Ne i kemi dërguar të dërguarit tanë me argumente dhe sqarime. Kur'an. Argumenti është mbizotërimi i mendjeve, grabitqari i shpirtrave, me të çelën dyert e ndërgjegjeve, pushtohen fortesat e sekreteve, e qetësohen zemrat në mes të kraharorëve. Argumenti i pajton sherret, imposhtë dredarakët, i huton smirakët, i bind skeptikët, i afron të larguarit, stabilizon gjendjet, i nështron diktatorët, e shfaq përbuzësin, e bind unin me vërtetësinë e lajmit. Shenja e saj është dritë. Argumenti i argumentit është ndikimi i fuqishëm i saj aty ku lëshohet. Po ashtu, argumenti është thesar në kohën e nevojshme. Thuaj, a keni ju ndonjë fakt që të na prezantoni atë neve? Kur'an. Thuaj, na jepni argumentat, po qëse jeni të sinqertë. Kur'an. Argumenti e shtrin fjalën në mejdan, e tërheq zemrën, i jep rëndësi dhe peshë bisedës. Ai grumbullohet më lehtë se sa pasuria, është më i fuqishëm se ajo, dhe më i aftë se numri njerëzve që të qëndrojnë përreth dhe përballë. Kush e posedon argumentin, do të posedoj fitoren, e kush e ka humbur atë, e ka humbur fitoren. Nuk ka më të këndshëm dhe më kënaqësi se sa fitoria me argumente, sepse ajo është pasuria dhe treguesja më e mirë e kapacitetit të mendjes, e trimërisë së zemrës dhe ngritjes së personalitetit. Ibrahimi, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të, e mundi nërmudin me argument, e mohuesi mbeti shtangur. Kur'an, po ashtu me të triumfoi Musaj, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të, mbi faraonin. Zoti ynë është ai që ja ka dhënë çdo gjëje formën e vetë, e pastaj e ka udhëzuar. Gjithashtu, me argument i ekzekutoi Zotat e rejshëm, Muhammedi, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të. Ne do t'a godasim të kotën me të vërtetën, e ajo do të mposhtet. Kur'an. Argumenti është fjalë, por se ajo është më e rëndë për armikun se sa luani. Është fjalë, por ndikimin e ka më të shpejtë se rufeja. Argumenti është shpatë e të dobëtëve, çadër e të miruarve, parzmore të paaftëve kundër të fortëve. Argumenti është më i sinqertë se mëngjesi, më qëndrues se koha, më i lezetshëm se si hariqi. Është dritë mbi dritë. Ajo nuk ka nevojë për ngritje të zërit, për reklame sondazh, sepse ajo vetvetiu është pasanike. Lëria debatin asaj, se ajo i zgjidh llogaritë e i qetëson zënkat. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Për më tepër, klikoni në video tona të reja.